Ich nicht sagen. Ist die gute Fort, so viel mit danat. Tutti poi ma come mamma mia. Però non si scende che io muoio da adattare. E che mi corrente vendo se mi chiede. Dai mrehi per çef. Me I kuon të vogël. Vendosëm këtu. Edhe kemi kabull, kaca dush. E tash, qëra. Tash për këtu është e mëshme që jenë në I linë. Tash për këtu ka unë balore, dhe më thonë, është e mëshme në gry në I linë, në I diska e fort. Nuk kanë përpër të forta, është materiali I fort. Po për mërëna këni, si shini, se ka është e pa depërtushme dhe shirët, që nuk përpustët krejtë komplet. E do I bojmë ma bukur, ma mirë. Tash me këtë mjetë, si shini, në mënohën t'i mrejnë nga mrena. Kë t'i mrejnë këtë nga mrena, do t'bërë së përre ndajzëmi këtu, I ndajzë, shufi. Thank you.
tu. Nuk pe gjunë më, të prej, një shka të rëk. Bëj kjo kështë sikur me trrn kërsit kjo. Tash e pret, e nuk kërset ashtu. Pa e pret. Tash shumë me ako mund si qëto me këput. Sajnë. Ja shumë. Si ka ku 2-3 copa, me një herë që. Peta është edhe me një herë, dhe me mikë kutë. Shumë i e kemë rejë. Sajlë të butë. A, petë e mërë, sajlë të butë, sajlë të butë. Sajlë të butë.
Böyle şu. Şu vinsarlı ne but. Apek but. Sonra sana turdu. Siz de nuk nuk yana fruğu da çaç. Kan ben çat temizliyorum. Po nuk dımasın yana mre mir. Gala gambrana yana mre mir. Turti. Turti pa da bërtu shu gjus. Nuk mune me hiç dona të se diska tjetër. Smonu më mre me me lim. Që me lipë. Këtu dhe më thonë është e pa të përtushme, s'ke qysh e mrejnë për më në. Edhe nëse e drejtë, lima. Shonski. Tash, është më cilë edhe kështu. Mi mbyllë këtu, dhe mi e shku të mbizzzzz. Po, ma mirë haptë. Kështu, i kemi mrejnë mirë. Kemi mrejnë, tash, këtu e shumë qelekë. Te për qelekë janë. Kështë që mi aftën se të pak, më thonë më mbreje që me krypu më të sa dushë. Ska në bëjmë i me i më ka. Asë herë, më thonë, telin e bakët e këpusin e të me singën cikur ujnë. Nëse ka nevoj të pak mirë rejtë, të forta. Të tjetër, kemi dapta. Shëni. Të veç formatin që e kanë danove, veç formatin, veç mush me kapë diska me tu, me këpur diska. Najnë, asë këtër, që liku t'je me këpur me ta. Aj, zotin, ha, shansko. Falcë, tona falcë edhe që liku t'ka falcë. Ku ka prek në Koran, në rrëmë që ka shkri. Ka shkri hekejnë, rrëma. Këmë të më të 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 të. Një përshëndesë.